Horoskopi ditor, data 1 maj 2024, ju njohim me parashikimin e 12 qinjave zodiakale për këtë horoskop ditor dhe fillim muaj. Për të ndjekur horoskopët në vijim dhe materialet e Publialb, abononi në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe dhe duke ndjekur të parë çdo zhvillim. E nisim me shenjën e parë zodiakale që është Dashi. Është shumë e rëndësishme të respektoni të tjerët dhe nëse ata nuk e bëjnë të njëjtin gjë. Megjithatë, ju mendoni se është e rëndësishme të ndërmerrni një rrugë të caktuar, rivalët do t'ju kundërshtojnë. Përpiqu të mos merrni shumë seriozisht dhe personalisht shumë marrëdhënie të cilat në fakt mund t'ju pengojnë në trajektorin tuaj profesionale. Nëse nuk arrini kompromise, ju jeni i mirë. Demi. Dikush po ju nxit të bëni një ndryshim, në vend që të përgjigjeni shkurt, tregoni të hapur në sugjerimet e tij. Do të ndiheni të mirë dhe të qetë në zbulimin e talentit tuaj të fshehur. Nuk do të njihni kurrë potencialin tuaj dhe nëse nuk pranoni sfidat e reja, mund të futeni në një kurs të specializuar për më shumë njohuri dhe për më shumë potencial për veten. Binjakët. Entuziazmi juaj mund të mbysë një person tradicional. Ju doni të adaptoni një metodë re të përparuar, por dikush dyshues do të rezistojë përpjekjeve tuaja. Rezistojini tundimit për t'u tallur ose për t'u zënë me ta. Do të bëni më shumë progres duke respektuar më shumë veten dhe çështjet tuaja të përbashkëta. Vijoj me shenjën tjetër zodiakale. Gafordia, një person i dashur ju kërkon gjithashtu që të bëni ndryshime përfshirë dhe karrierën, edhe pse ju do të jeni të lumtur me këtë person, nuk do ta lini këtë mundësi të artë ju ikë nga duart. Do të keni një projekt të ri i cili do të jetë ndjekja yllit tuaj polar dhe do të shkaktojë debate shumë të mëdha. Ju keni aftësi shumë të mira leadershipi dhe do t'i zbatoni ato në çdo eksperiencë tuaj profesionale. Nëse nuk gjeni një mënyrë për të komunikuar me talentin tuaj, talenti juaj ka për t'ju udhëzuar. Luani. Ankthi do t'ju shkaktoj shumë paqëmsi. Adaptoni një teknikë relaksimi para gjumit, largoni telefonin, lexoni një roman të bukur dhe dëgjoni muzikë të ëmbël. Mbi të gjitha, mos u përpiqni të zgjidhni problemet kur shtriheni për të fjetur. Nuk do të jetë momenti i dur. Çështjet e rëndësishme kanë kohën e tyre. Duhet jeni të gatshëm për të përballur me to. Virgjëresha. Një dëshirë për liri do ju vinë të lashe, në vend që të këngulni për të bërë gjërat në mënyrën tuaj, pranoni ndihmë nga burimet e jashtme. Dikush që ka përvojë me çështjet financiare, do të jetë i lumtur t'ju japi një dorë. Disa kursime për një person dhe specializim do të jenë në një paqe mendore, të cilat do të jetë momenti i duhur për ta përballuar se situatë. Në krahu tjetër ka gjithmonë momente festash dhe momente urie. Kursimet e rregullta do të krijojnë stabilitet. Peshorja. Mos e përdorni ndikimin që keni për të zgjeruar interesat tuaja. Është joshës se të kërkoni disa ndërje, por kjo do të shkaktojë pakënaqësi të thellë. Nëse doni të bëni përpara, duhet të përdorni ato kanale që janë në dispozicion për të gjithë. Në këtë mënyrë do të merrni atë që dëshironi dhe askush nuk do t'ju akuzojë. Pozicioni në punë është i lakmueshëm por i mundshëm. Nuk mund të kërkoni ndihmë miqve tuaj. Kërkojeni këtë pozicion në bazë të përvojës, eksperiencës, njohurive dhe jo lidhjeve miqësore. Akrepi. Një qëndrim moral superior do t'i largonte të tjerët. Mënyra e vetme për t'i bindur sa më shumë njerëz për çështjet tuaja është të tregohesh respektueshëm. Edhe pse keni bindje të forta për atë që është e drejtë dhe e gabuar, nuk duhet të impononi këto besime tek të tjerët. Kuptoni pikpamjet e tyre. Mos i shtidor nga vlerat tuaja, por tregoni mendje e hapur dhe më të dhëmshur. Ata do të admirojnë çdo gjë tuaja. Shigjetari. Ndjeni sikur po tërhiqni disa drejtime të ndryshme dhe në vend që të përpiqeni të pëlqeni të gjithë, zgjidhni dy qëllime që mund të arrijeni me lehtësi. Besimi juaj do të rritet dhe do të shënoni me grep gjërat të cilat kanë mbaruar në listën tuaj të gjërave. Edhe nëse nuk do të jeni aq produktiv sa disa anëtarë të tjerë të grupit, do të jetë diçka e mirë për eksperiencën tuaj. Britsjapi. Bilanci juaj profesional i punës dhe jetës është problematik. Derdhja e të gjithë energjive në punë ka kosto në marrëdhënien tuaj të dashurisë. Rezervoni kohë në agjendën tuaj të ngjeshur për të shijuar momentet e bukura së bashku. Nuk ka rëndësi nëse shijoni një drekë të qetë, një shëtitje ose një aventurë emocionuese së bashku. E rëndësishme është të tregoni për kushtimin tuaj. Kur të dashurit tuaj nuk e dinë se ku janë ka vendin, do të dyshojnë për vendin e tyre dhe për jetën tuaj. Do të jeni të qetë për stabilizimin tuaj profesional sepse do të arrini aty ku duhet. Me shenjën e ujorit. Disa lajme kanë të bëjnë me statusin tuaj ku do të mbushin emocione. Jeni të gatshëm për të bërë një ndryshim. Kjo qasje do të ngushtojë pak buxhetin tuaj, kështu që filloni të kurseni. Në vend që të mbleni disa vogëlsira luksi, filloni të kurseni para. Bëjeni vet kafen, bëni drekën dhe shkarkoni filma në vend që shkoni në kinema dhe të shpenzoni gjëra të cilat nuk janë të nevojshme. E 12-ta zodiakale peshit, duket sikur paratë për ju dalin nga xhepi i shpuar. Në vend që të shtoni koleksionin e gjërave luksoze, mendoni si të rrisni të ardhurat. Më mirë ushtroni kreativitetin tuaj sesa të shkoni për shopping. Mund të bëni edhe shumë punë pa pagesë si fillim.
thjesht për të treguar se mund ta bëni këtë punë dhe keni eksperiencën e nevojshme. Pas kontributeve të para, do t'ju ofroj një seri detyrash me pagesë, të cilat do të pasurojnë një sasi të madhe në llogarinë tuaj bankare.